Jemi rikthyer në këtë pjesë të tretë të maratonës tonë informative të situatës COVID-19 në Shqipëri, por jo vetëm, edhe në të gjithë botën. Së bashku sërish do të shkojmë tani në Itali. Lidhemi me kolegun e Corriere della Sera, Leonard Berberi në Milano. Leonard, përshëndetje, si po mbyllet kjo javë për Italinë? Përshëndetje Monika, është një javë mund të themi pozitive, sepse me numrat që patëm para një muaj jemi shumë më ullët, me numra shumë të vogëla, të infektuarit të dje kanë qenë pothuajse më pak se 1100, ne kemi arritur një maksimum 6500-6600 në ditë para një muaj. Është edhe një javë pozitive sepse është javë e parë kur të shëruarit kanë kaluar numrin e të infektuarit total. Kjo është një javë pozitive. Është edhe java parë e çlirimit parcial të Italisë, sepse ka filluar me datë 4 maj, pra të hënën jashtë quajtur faza numër 2. Kjo është një lajm i mirë. Lehtësimi i masave si ka ndikuar në numrin e rasteve të reja me COVID-19 këtë javë? Faktikisht ekspertët dhe Instituti Shëndetësisë në Itali thonë se është akoma herët për të patur një rezultat të parë të çlirimit parcial të Italisë. Rezultatet e para do të vinë midis datës 12 dhe 14 maj, pra midis të martës dhe të enjtës të javës që vjen. Edhe duhet të bëhet edhe një analizë e parë. Pra mund të relaksohen akoma më shumë rregullat shtrënguese në Itali nga data 18 maj, apo duhet të iniciohet, pra duhet fillohet me një rimbyllje të disa zonave, jo të gjithë Italisë, por të disa zonave të Italisë, sepse Lombardia në këtë javë përfaqëson gati 50% të rasteve të infektimeve të reja. Pra vazhdon Lombardia të jetë epiqendra e koronavirusit, por vazhdon edhe të jetë motori ekonomik i Italisë, pra është një problem i dyshim. Leonard, sot është ditë e diel dhe temperaturat duket se janë të larta edhe atje, përfshirë dhe këtu në Shqipëri, sidomos Tiranën e Durrësit. A kanë dalë në det italianët? Italianët dje masivisht kanë pushtuar plazhet, liçenet, lumejt, parqet e qyteteve, kanë qenë mirë, mi mund të them milione italianë, që ndoshta edhe nuk e kanë respektuar ligjet e fazës së dytë. Policia ka bërë jo shumë pak sforcime për të bindur njerëzit që është ende ndaluar të mirë të diellit për shembull në plazhe apo në buzë të liçeneve. Pak gjoba mund të themi kanë janë dhënë dje, sepse në këtë fazë të parë është qeveria ka kërkuar një moral suasion, pra një bindje, një edukim të popullsisë italiane. Janë kontrolluar në 6 ditët e para të kësaj jave, pra deri dje më shumë se 1.200.000 italian, por janë dhënë me të vërtetë shumë pak gjoba. Jemi në rreth 12.000-13.000 gjoba. Po ndoshta ata vetë janë treguar të moderuar dhe tolerantë, sepse edhe vetë qytetarët, si të gjithë qytetarët e tjerë të botës, kanë vuajtur në këtë kohë pandemie dhe mezit shpresin të dalin në rrezet të diellit. Ndërkohë, nisu nga kjo që përshkrove, por edhe informacionet sa më sipër që na rrëfeve që në fillim. Pritet të tjera lehtësime javën e ardhshme, Leonard? Ka një diskutim midis rajoneve, sidomos rajonet që kanë shumë pak raste, edhe tani mund të themi se përveç Lombardisë, Piemontës dhe Emilia-Romanjës janë të gjitha rajonet tjera kanë më pak se 100 raste në ditë, disa kanë 0 raste, kanë disa ditë që kanë 0 raste. Por qeveria deri tani i qëndron në pozicionet që ka pasur më parë. Pra, o të hapen avashavash të gjithë dyqanet dhe lokale në të gjithë rajonet, ose ndryshe nuk ka një hapje parciale apo një hapje lokale. Faktikisht, java që vjen do të na tregojnë në qoftë se qeveria do të konfirmojë atë pozicion apo do të ndryshojë, sepse kemi shumë rajone, sidomos në jugën e Italisë, që kërkojnë të hapin restorantet dhe baret, sepse ka filluar edhe sezoni turistik. Unë të falenderoj, Leonard, për këto shtjellimet të këtyre çështjeve sa i përket pandemisë në Itali dhe të uroj ndërkohë punë të mbarë. Ndërkohë do të shkojmë tani larg, do të shkojmë në Australi. Thuhet pra se Australia ka vendosur tashmë epideminë nën kontroll dhe ka filluar të planifikojë hapjen. Restorantet, parqet e lojrave dhe piscina do të rihapen të premten në Sydney, pasi testimet në masë kanë treguar se përhapja e koronavirusit ka rënë ndjeshëm. Disa shtete në Australi lejojnë nga e hëna edhe udhëtimet për pushime brenda territoreve të tyre. Australia ndërkohë ka regjistruar 6.941 raste me COVID-19 dhe 97 viktima. Por ne tani do të lidhemi me një kolegen ton, Flavia Kola, e cila është në Melbourne. Flavia, të përshëndes, si paraqitet situata në Australi? Përshëndetje. Nëse shikojmë situatën apo përhapjen e pandemisë koronavirus në të gjithë botën, mendoj se Australia është në një pozicion të mirë ende.
duke qenë se ne tani më kemi kryer testime masive, sidomos gjatë 2 javëve të fundit. Mund të them se parkingjet e të gjitha qendrave tregtare ishin shndërruar në mini ambulanca, ku merreshin kampionet e personave që dyshonin se ishin të prekur nga virusi. Janë kryer deri tani 795.000 teste dhe vetëm 6.929 raste kanë qenë pozitive. Dhe duhet të thënë se numri të shëruarve është 6.135, çka bën numrin e rasteve aktive të vogël. Janë vetëm 700 raste aktive me koronavirus në të gjithë Australinë. E pikërisht në situatë ku numri të prekurve është relativisht i vogël, por masat janë ende shtrënguese sepse ne vazhdojmë të jemi në lockdown, bëri që sot të regjistrohej protesta e parë kundër masave kufizuese që ka vendosur qeveria australiane. Duke qenë se policia, po? Jo, mund vazhdosh ndërkohë. Duke qenë se policia ndërhyri për të detyruar protestuesit të respektonin distancën sociale ndërmjet njëri tjetrit gjatë protestës, protesta avancoi me tensione pak më të larta dhe disa protestues madje janë gjobitur me gjoba deri në $1.600 australian. Gjithsesi, do të shikojmë shpillimet gjatë kësaj jave se si do të vazhdojë situata. Ndërkohë, si po e kalon COVID-19 komuniteti shqiptar atje? Komuniteti shqiptar është më tepër i vendosur në Shepperton, i cili është një zonë 3 orë larg Melbourne-it. Siç mund ta keni parë zhvillimin e të gjitha vendet e botës, edhe në Australi, epicentra e virusit kanë qenë metropolet, Melbourne, Sydney, aty ku ekonomia është më zhvilluar, aty ku lëvizja e njerëzve është më zhvilluar. Dhe Sheppertoni është një zonë pak më larg qendrës, edhe rastet kanë qenë më të vogla. Deri dje aty regjistroheshin vetëm 10 persona me koronavirus, ndaj mund të them se komuniteti shqiptar atje është shumë pak i rrezikuar apo i ekspozuar ndaj këtij virusi. Gjithashtu, duke parë numrin pozitiv që regjistron Australia për të prekurit, mund të them se ende nuk mund të kemi ndonjë rast të konfirmuar të shqiptarëve të prekur nga ky virus. Po. Flavia, si po shkohet në plazh, sepse ne deri në këto minuta që flasim kemi përcjell lajme që njerëzit janë drejtuar Bregdetit. Ka qenë tepër e vështirë në fillim, me thënë të drejtën, për detyrimin e australianëve të respektojnë masat kufizuese, sepse plazhet këtu janë një pjesë e përditshmërisë së shumë prej tyre. Megjithatë, të gjithë kryetarët e shteteve kanë dalë me masa shtrënguese për të gjithë ata që thyen rregullat e respektimit të masave kufizuese dhe deri tani nuk ka patur shkelje masive të këtyre rregullave. Duke qenë se ne po hym në një sezon më të ftohtë të vjeshtës dhe të dimrit, duket se është më pak tunduese tani thyrja e këtyre masave kufizuese. Gjithsesi, impakti që ka patur në ekonomi është ajo çfarë po e nxit më tepër tensionin në komunitet për të treguar se janë lodhur pak nga këto masa shtrënguese. Po, sigurisht, ne kemi ndjerë këtë edhe nëpërmjet lidhjeve të tjera që kemi pasur sot, jo vetëm në qytetet tona, por edhe në Europë. Unë të falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam së bashku, Flavia Kola. Besa për Kosovë është një nismë e cila ka filluar në Kosovë që prej fillimit të pandemisë. Bizneset të rrjetit të diasporës janë bërë bashkë që të ndihmojnë familjet në nevojë. Ne tani do të kemi në linjë Astrid Panxhën nga klubi prodhuesve të Kosovës. Zoti Astrid, faleminderit që jeni sot me ne. Si ka nisur kjo iniciativë? Faleminderit shumë për ftesën. Iniciativa ka filluar, ne kemi disa miq në Bavari të Gjermanisë dhe e kanë themelu organizatën Pjesa, që është rrjeti i bizneseve shqiptare në Bavari. Ata na kanë kontaktuar neve edhe kanë thënë që ka një ide se si t'i ndihmojnë familjet në nevojë në Kosovë. Dhe ata kanë mbledh fondet nga bashkëdhetarët tanë që jetojnë në Gjermani, ndërsa ne këtu në Kosovë si organizatë që i promovojmë prodhimet e Kosovës, i kemi bërë një pakë ushqimore me produktet Kosovës, që në këtë formë edhe i kemi mbrojt vendet e punës në Kosovë, po edhe i kemi ndihmu familje që kanë vështirësi do të thotë për shkak të pandemisë. Mos të harrojmë që numri i familjeve që kërkojnë ndihmë sociale në Kosovë është në rritje në vazhdimsi. Zoti Panxha, sa biznese janë bashkuar, deri ku është shtrirë nisma dhe sa do të zgjas? Po ne kemi fillu pastaj me organizatën që mirët me diasporën Germini. Jemi bërë të 3 organizata, Besa, Germini dhe klubi prodhuesve të Kosovës, dhe kemi fillu fushatën, këtu mbledhim fonde. Fonde kanë dhënë nga New Yorku, nga Mbretëria e Bashkuar, nga shumë vende të botës, dhe fushata do të është e hapur në Facebook Besa për Kosovën.
deri më sot I kemi ndihmuar rreth 1800 familje me pako ushqimore, që është pako ushqimore do të thotë nevojat bazike ushqimore dhe higjienike. Të gjitha janë prodhime të prodhuara në Kosovë dhe shuma totale që janë mbledhur deri më sot janë diku rreth 50.000 euro. Unë të falenderoj zoti Panxha për këtë bisedë që zhvilluam së bashku. Sot është dita e drejtësisë, ashtu si kundër na tha edhe gazetare jon Anila Hoxha, por si ka ndikuar pandemia për drejtësinë e re? Ajo, Anila, kolegja jon, do të jetë me ministren e drejtësisë Edith Dalgjoni. Anila, të përshëndes edhe një herë, linja për ju. Përshëndetje Monika, do të jemi dhe do të zhvillojmë një bisedë me ministren e drejtësisë për çështje shumë të rëndësishme, jo vetëm se takon problematikave të hapura tashmë në situatën e pandemisë së COVID-19, po edhe për çështje akoma më përtej të rëndësishme, sikurse është procesi I vetingut për momentin I pezulluar, edhe shqetësime të mëdha të cilat shpesh kanë qenë në kryefjalë e publikut dhe politikës, ai takon korrupsionit në gjyqësor e mjaft çështjeve tjera që interesojnë publikut, mbi zvarritjen e çështjeve gjyqësore, stokun e të tjera. Zonja ministre, si do ta përshkruani drejtësinë 2 vjet nga nisja e procesit të vetingut? Faleminderit për mundësinë e kësaj interviste sot në një ditë shumë të rëndësishme për drejtësinë, për ditën kombëtare e drejtësisë. Reforma në drejtësi është reforma më e thellë e ndërmarrë në këto 30 vite dhe është një reformë që ka pasur dhe ka ende mbështetjen dhe shpresën e qytetarit shqiptar. Zbatimi I reformës është një proces që ka marrë dhe do vazhdoj të marrë dhe për disa kohën e vet, pasi është një proces kompleks dhe njëkohësisht synon nga njëra anë shëmbjen e një mentaliteti dhe qasje të vjetër të sistemit dhe nga ana tjetër ngritjen e një sistemi të ri të drejtësisë si një ndër themelet dhe themelimin e një prej 3 pushteteve kryesore të demokracisë. Dhe një proces që po zhvillohet me një përballje me të vjetrën, por njëkohësisht edhe me përpjekje të vazhdueshme për ta denigruar, për ta deformuar, por edhe për të ndikuar në ngritjen dhe funksionimin e vetë reformës. Procesi I vetingut padyshim është një nga komponentët kryesor të reformës në drejtësi dhe është një proces që rezultatet e dhëna kanë vërtetuar më së miri dhe kanë provuar drejtësinë e idejimit dhe zbatimit të reformës në drejtësi, por njëkohësisht dhe vetë domosdoshmërinë e kësaj reforme. Rezultatet e deri tanishme të procesit vetingut edhe në këtë fazë kanë dëshmuar më së miri edhe qartë pse qytetarët kishin humbur besimin në sistemin e vjetër të drejtësisë dhe pse e kanë mbështetur dhe vazhdojnë të mbështesin fort reformimin e sistemit. Dhe njëkohësisht nga ana tjetër dhe përparimet në këtë reformë kanë qenë dhe një ndër arsyet kryesore, arsyet e forta të vendimit të Këshillit Evropian për hapjen e negociatave me Shqipërinë. Por, sot është dita e drejtësisë, zonja ministre, dhe natyrisht gjatë kësaj kohe drejtësia ka humbur shumë gjyqtar dhe prokuror për shkak të vetingut, por ndërkohë procesi vetingut është pezulluar. A do të sjellë ky pezullim I përkohshëm problematik sa I takon procesit vetingut, përderisa mandati për këtë proces është vetëm 5 vjet? Është e vërtetë që nga procesi vetingut janë shkarkuar apo larguar nga sistemi rreth 134 gjyqtar dhe prokuror, por kaq e vërtetë është edhe ana tjetër, pasi janë rikonfirmuar në detyrë rreth 44 gjyqtar dhe rreth 48 prokuror, çka dëshmon që në radhët e sistemit gjyqtarëve dhe prokurorëve kemi pasur dhe vazhdojmë të kemi mjaft profesionistë të zotë dhe me integritet, të cilët do t'japin mundësinë e ndryshimit, do të rikthejnë besimin e qytetarëve tek drejtësia, por nga ana tjetër edhe për t'i kthyer pushtetit të gjyqtarit dhe prokurorit, pushtetit të sistemit të drejtësisë, forcën dhe autoritetin e duhur për një demokraci të qëndrueshme dhe shtetin e së drejtës. COVID-19 ishte dhe vazhdon të mbetet ende një dukuri e cila ka padyshim pezulluar jetën normale dhe nuk mundet kursesi të mos ndikonte edhe në procesin e vetingut. Por në djenin time
procesi vettingut nuk është pezulluar, por ka vijuar me ritme më të ngadalta, duke vijuar me procesin e hetimit, kryesisht edhe në nivelin e parë të procesit të vettingut, dhe unë shpresoj që me hapjen dhe me masat që po marrin për hapjen e aktiviteteve në sektor të ndryshëm të jetës, do të vijojë edhe puna me institucionet e procesit të vettingut, të cilat do duhet tashmë që të rimarrin kohën dhe të ecin me ritme më të shpejta. Zonja Ministre, vëmendja e publikut është përqendruar kryesisht tek vettingu, por reforma në drejtësi përfshin një spektër më të gjerë. Cilat janë problemet me cilat po përballet publiku aktualisht, qoftë në gjyqësor apo qoftë edhe në prokurori? Duhet pranojmë që ndryshimet në sistem, në procesin e ngritjes së institucioneve të reja, në riformatimin e atyre ekzistuese, kanë sjell dhe do të vazhdojnë dhe për pak kohë të sjellin probleme në trajtimin e kërkesave dhe ankesave të qytetarëve shqiptar. Dhe sfida e reformës në drejtësi ishte që ndërkohë hidheshin bazat dhe themelet për reformimin e një sistemi të ri, në të njëjtën kohë duhet ofroheshin dhe shërbime cilësore ndaj qytetarëve. Por fillimi nga puna e inspektorit lart drejtësisë, gjykatës kushtetuese, gjykatës lart, padyshim do të sjellë normalitet në trajtimin e dosjeve gjyqësore. Nga ana tjetër, ajo çfarë ndodh në pak kohë me gjyqtarët e rinj në gjykatën e lartë është vërtet inkurajuese dhe inspiruese dhe një shembull shumë i mirë dhe për institucionet e tjera të drejtësisë, pasi për ritmin dhe performancën që do duhet të dëshmojnë edhe në kushtet e mungesave të krijuara nga vetë ecuria e këtij procesi. Megjithatë, disa element kanë filluar të evidentohen në sistem, siç është aksesi i qytetarëve, transparenca apo dhe komunikimet me publikun. Zonja Ministre, vazhdon të jetë shqetësues në të njëjtat nivele korrupsioni në drejtësi dhe cili është mesazhi juaj si ministri i drejtësisë në ditën e drejtësisë, përderisa edhe presidenti dha një mesazh ku shtroi edhe shqetësimin e tij për mos funksionimin e gjykatës kushtetuese, i cili deri diku është bllokues për mekanizmat edhe për mos garantimin e drejtave të njerëzit. Korrupsioni në sistem ishte dhe mbetet një ndër arsyet kryesore të reformimit të sistemit të drejtësisë, një reformë të thellë strukturore dhe njerëzore. Dhe vettingu është treguesi kryesor. Por korrupsioni është një dukuri që do ta shoqërojë këtë proces në këtë periudhë tranzitore. Dhe në disa aspekte për disa gjyqtar dhe prokuror të cilët e kanë të qartë të ardhmen e tyre jashtë sistemit të drejtësisë, do të vijojnë të shfrytëzojnë kohën për shkak të asaj çfarë ata përfaqësojnë për të përfituar, por nga ana tjetër edhe për të deformuar imazhin e reformës. Dhe kjo është padyshim e përkohshme dhe shpresoj që shumë shpejt këta individ që nuk është shumica, nuk përbëjnë shumicën në sistem, jo vetëm do duhet largohen nga sistemi, po do duhet të përballen me drejtësinë për atë çfarë i kanë shkaktuar sistemit dhe dëmin e madh që i kanë shkaktuar shoqërisë me veprimet e tyre korruptive. Mesazhi juaj përderisa presidenti tha dhe dha deri diku alarmin për sa i takon mos funksionimit të gjykatës kushtetuese si guri i themelit për garantimin e drejtave të njerëzit. Unë kam besim që reforma do të eci me hapas shpejte dhe shumë shpejt do të kemi një drejtësi funksionale dhe eficiente në të gjitha nivelet e saj, një drejtësi që në fakt e meritojnë qytetarët shqiptar. Por dëshiroj të siguroj për mbështetjen e qeverisë dhe mbështetjen time si ministre drejtësie në mirë funksionimin e institucioneve të reja drejtësisë. Një mesazh që kam për këtë ditë të veçantë është pikërisht kushtuar grave të cilat janë në sistem, grave që shërbejnë si gjyqtare dhe si prokurora, po grave në institucionet e reja të drejtësisë, ato që janë pjesë e stafeve të sistemit, të cilat po shërbejnë me shumë sakrifica dhe padyshim në përballje me shumë sfida. Dhe mbështetja dhe promovimi tyre është një ndër synimet e mia kryesore, jo vetëm për faktin që përbëjnë shumicën e tyre në sistem, por për faktin që janë një garanci me pjesën e tyre profesionale dhe integritetin e tyre, një garanci për të ardhmen e sistemit dhe më lejoni një falënderim për partnerët tanë ndërkombëtar për mbështetjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, si dhe disa vende anëtare të cilat kanë qenë gjithmonë mbështetje për zbatimin e reformës në drejtësi dhe në vetvete përbëjnë një garanci për reformimin e sistemit. Ju falenderojmë. Faleminderit.
Ishte Anila Hoxha në një bisedë drejt për drejt me ministrin e drejtësisë, zonjën Etilda Gjone. Nga fundi i muajit prill, situata e koronavirusit në Hungari ka acaruar disi atmosferën politike të vendit. Përgjigjja e qeverisë së Viktor Orban ndaj emergjencës krijoi tensione edhe vetë brenda partisë që qeveris vendin. Autoritetet urdhëruan që spitalet kishin mbi 30.000 shtretër duhet të ishin në dispozicion në më pak se 2 javë. Kjo ndezi kaos dhe zemrim, ndërsa stafi mjekësor filloi të thërriste të afërmit për të marrë pacientët në shtëpi. Po çfarë po ndodh këto ditë të fillim majit atje? A është qetësuar situata dhe sa është bilanci deri në këto ditë që po flasim? Diana Hyseni është një specialiste e marketingu për kompani europiane në Budapest dhe na pret tani në Skype për një bisedë më të gjerë. Diana, të përshëndes. Çfarë po ndodh në Hungari? Sa është bilanci? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë, numri i rasteve të konfirmuara në Hungari janë 3263 raste, nga prej të cilave 50 raste janë konfirmuar, janë regjistruar vetëm 24 orëshin e fundit. 413 vdekje janë regjistruar të lidhura me koronavirusin dhe 933 raste të shëruara. Vlerësohet se numri i tamponëve të marrë është diku te 103.000, një numër mjaftueshëm premtues për Hungarinë, dhe sigurisht pjesa listën e kryeson kryeqyteti i Budapestit dhe rajoni përreth i Peshtit. 60% të rasteve aktive ende mbeten po në këto zona, çka është diçka le të themi shqetësuese, ndonse për pjesën tjetër të vendit situata paraqitet më e lehtësuar, le të themi. Diana, po, si duken fazat e hapjes aty, apo lehtësohen masat e shtrëngimit dhe në cilën fazë të hapjes jeni? Mendohet jemi përgjatë pikut të ashtu quajturës kurb, ndonse pak javë më përpara flitej se piku do të arrije vetëm në mes të muajit qershor. Gjithsesi, situata në Hungari është e tillë që qendrat e biznesit, le të themi, pikat e shumicës apo të pakicës këtyre nevojave të detyrueshme të njerëzve nuk kanë qenë kurrë të kufizuara, pra oraret kanë patur një lehtësisht një kufizim, një reduktim dhe pritet që në javën në vazhdim gjithçka të normalizohet. Ndërkohë për sa i përket pjesës tjetër të shtetit, qytetet e tjera, kufizimet e orareve dhe çfarëdo lloj gjëje tjetër përfundojnë javën e ardhshme. Sigurisht, po. Ndërkohë ti je një specialiste marketingu. Do doja një koment tëndin. Si po shkon ekonomia aty? A do ndjehet shumë recesioni në ekonomi? Atëherë flitet dhe sigurisht si në çfarëdo lloj vendi, shteti tjetër që është prekur nga koronavirusi, sektorët të cilët janë prekur më së shumti janë ato që lidhen drejt për së drejti me turizmin, horeka, sigurisht edhe në Hungari industria automobilëve, që realisht kontribuon me 5 deri në 6% në GDP-n vendase dhe së bashku me produktet plotësuese shkon diku tek 8-9% në GDP-n vendase. Një lajm i fundit, le të themi, që është konfirmuar para 2-3 ditësh, BMW-ja njoftoi qeverinë që do të shtyhen punimet për hapjen e fabrikës më të re në qytetin e Debrecenit për vitin e ardhshëm. Vetë ky impakt është mjaftueshëm, le të themi, do të ndihet mjaftueshëm veçanërisht në zonën e Debrecenit. Diana, unë të falenderoj për bisedën që zhvilluam së bashku, e disa pika të cilat ne paraprakisht i biseduam dhe që na shqetësonin sa i përket Hungarisë. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu të pjesë të tretë të maratonës tonë informative, do të jemi sërish pas pak së bashku.